tarda de los anaradi. O sa mi qërë dhe mos është dita e fundit e javës e premte e nuk do shihemi dy ditë. Jemi pushim, moj. Unë thash mos të kisha munguar, moj. Po që më mungoj për ditë këtu më mungove. Ka që e erda me sot edhe thash si mi pushim, moj, kemi pushim të them, gëzo. Gëzo në gjithë Shqipëria për pushimin tonë. E di kur do gëzoja unë, nëse do kisha... Se s'ke? Po kështu kote, rikote? Po gëzo me gëzo, bus qesh, bus hinë. Po mirë ha, duhet të jemi të qeshur, sepse këta atmosferë duhet të përqojmë, duhet të përqojmë gaz. Paqe, dashurinë. Paqen dhe dashurinë e kanë vetë në mëndje. Po ku ka paqe e dashurinë në këtë vëndë, mëjë në këtë situatë kaqë të rënduar. Po që dhëtëm, lek nuk kemi. Mirë. Nuk kemi. Ska gjë. O, të kemi shëndetin. Shëndetin, shëndetin dhe për shëndetin do flasim pas pak. Shëndetin. Sepse mos bëj gaf, mos bëj gaf, jo ti. Kush unë? Po të gjithë ne të sëmuremi, se edi si e kemi sistemin tonë shëndetësora, për e po do të flasim pas pak. Ja u falim, do të flasim pas pak se ka e gjëra më të rëndësishme se shëndetin në këtë vënd. Qarka? Politika, se politika, zonjë nderuar. Moj shoqja Fiori, moj shoqja Fiori. Po që do të nga thuash për politikën sot? Unë do bëjmë si Gjas Pirakja, moj. Do edhe kandidaturën aty, do themë mos më votoni, sepse unë nuk e meritoj të fitoj. Si Gjakush? Gjas Pirakja, moj të kvalë si Titanikut. Aty do edhe shbetë të librezën e pensionit, moja marë. O, Rozi, vazhdojnë ende protestat. Dhe mua më ka shënuar në skalet autorja emisionit fushata për zgjedhjet e 18 qeshorit. Unë kam një sebeb familjar, nuk shkoj. Ashtu, a? Po, duhet të votosh pa tjetër? Është detyrim qytetar të votosh, shtu, a, moj? Moj të them kam një sebeb familjar, nuk vidot, po, të. Moj, unë nuk e kuptoj si më ka shkruar për zgjedhjet e 18 qeshorit. Ku e gjenë sigurin autorja emisionit, se po dalim jashtë skenarit, që thot zgjedhjet e 18 qeshorit. Do ketë zgjedhje më 18 qershor? Do ketë zgjedhje pa mua se kam një sebe familjarë. Do ketë zgjedhje më 18 qershor se ndoshta nuk ka fare zgjedhje me 18 qershor. E shini në situatë politike po jetojmë apo jo? Po zjen, më zjen. Dhe mu mos ketë se ne të fundit pare jemi të zgjedhur. Ne kemi lindur të zgjedhur. Po, po. Po duket se 18 qershori ne ta shajmë, po gjithse si fushat ka. Dhe deri diku ka të drejt. Por, ti e di se qfarë vazhdojnë bëna i. Dhe të vazhdojnë protesta. Le të vazhdojnë akuzate, kundër akuzate, le të vazhdojnë emisione televizive, le të flasin analistët, le të burë qas radio e televizioni, le të shkruajnë portalet e gazetat, le të bëhet që të bëhet, a i ka televizionin e vetë? Ka televizion ka? Erë të vëtë, lutem shumë. A, shto deja? Del? Del aty? Merë ata që ka më afer. Audiencën. E kemi thënë se kushe bën punën. Dhe aji qëfar bën? Papi, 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 papi. Po të shumë një këtë shumë. Kam dëshirë të flasë. Dhe ato që të ndjej, do t'i shpre. Ato të gjitha. Të mira të keqe, unë do t'i themë. Mo thuaj të qia njerë se ne ato duham, vdishëm, se s'na të thot njerë i gjera të qia. O, më kjarë me fjallimë? Fjallimë. Mirë, ma jërë të mbajme mikrofoni, mirë, vërgjës lykëtëve. Si pas gjukim tim, si artist tje, kërkon që Shqipëria dhe unë tonë të përbashkët të bashkë të bukur si arti. Por e bukura e ka zënë një guri mafë, që vetëm ju me shokët e tuaj mund të angrini. Vlerësoj vizionin tuaj, guximin tuaj, vlerësoj në maksimum reformat e mara, në drejtësi, në arsim, në reformë arsimore, si dhe në reformë në drejtësi, në energji. Pa servilizm, por i drejtë për drejtë, për këtë reforma do të jepe atitullin ekselent. Si kryeministri më i suksesshëm i 25 viteve. Ju uroj shëndet dhe suksese në punën tuaj. Për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Faleminderit, shoku kryeminist. Rëmës, pretendon për deputet. A? Me këtë fjalim, këtë drejt kërkosh mbështetje. Ka vetiku ty? Pse? E të primoj. Pa,
se ka shumë. Ja, ata unë nuk kandidoj se më kap vetingu. E dinte që a ishte vetingu? Jo, nuk e dinte, nuk e dinte, për e ka marrë këshu, më kap rufeja, më kap rufeja, e ka marrë rufen për anglisht. E pe që ka një për i para urejësit, do bërë zeti një fjalim për mua para me. Më doli gjumbi në tretë natës. Mu dukë si kur kisha hyrë në ujë dhe ishe zvogluar. Nuk më zuri gjumi në ndërthërisje. Zoti piktor, zoti piktor, më kulluan sytë të gjokësi yti bukur. Më bëre nga sanitare në sekretare. Falem të rritë shumë. Unë isha u dhe heqa, e meritoja unë këtë fjalim? Ma unë dhe tash, nata bosh, dita bosh, dhe shtrati mbetet bosh, dhe dita mbetet bosh. Ja, e bëri tekstin e këngës, merë pjesë në festivalet e fiton pas, ta e dhe atuaj, dhe përfiton prej meje, se kush ishte muza jote në këtë rast? Aty ku kulloj sytë në gjoksin tëmë. O, lëre se e bëmë... Roz, fare e bëm këtë emision në Rozi, por... Ma vi komplet! Por të kalujmë shëndetin. Shëndetin. Të kemi shëndetin. Të kemi shëndetin, pa. Të fjalime nuk ishte gjë. Do e thëmë nëse një dit do ndodhe që unë do bëhesha u dhe heqëse, se do njerën bu shëjtani, moj mund të bëheve dhe unë u dhe heqëse, nuk i djetë. Bësh, moj bësh, ti qysha. Nuk dua, do më bash fjalim. Jo, jo, fjalim. Do lutëm shumë, ja, nuk bëhe, nuk bëhe, unë e dua këshu, moj. Mje më se pritë mandi. Plot pathos, e dua me pathos, unë fjalimin të lutëm shumë, e dua të ndje. Pe këndon motra këngë, më se pritë mandi. Mirë, okej. Shëndetin. Shëndetin, la. Shëndetin të kemi. Shëndetin falas ta kemi. Po kur, moj, kur, na e dhënë zoti falas se të jetë për Robin, e të jetë për këtë klasë politike që kemi ne, e të jetë se më ka shkruar autori e emisionit zgjedhjet e 18 qershorit. Po kemi një sebeb, nuk vim dot, po. Kaluan 4 vite nga premtimi, nga i premtimi që të qoj pesh zemrat e shqiptarve, nga i premtimi që i dha 1 milion shuplaka demokratve që ishi në pushtet aso kohë, nga i premtimi... që nga dridhe i qënja kure dëgjonim, shëndetësia falas. Pa kilometra, në Laçë, në qytetin e bukur të Laçit. Po? Apo nuk është dhaq i bukur? I bukur është. Po ta zëmë se është i bukur. I bukur. Në Laçë, unë më ka rënë rastit të shkoj disa herë në Laçë, nuk është se kam bërë ndo një investim... Ke shkuar për të vizituar ti? Unë nuk shkoja për të vizituar, po nuk ta them, ta the pasaj për qëfar kam shkuar, Rozi. Pak kilometra larg Laçit është një fshat që quhet Gorre. Po. Dhe pikërisht, ne do të merremi me fshatin Gorre, me qendrën shëndetësore të fshatit Gorre, sepse një banor i zonës është drejtuar në emisionin BOOM për të gjetur derman, mirë që kanë probleme shëndetësore, por atje qendra shëndetësore se, është vetëm pse ka ardhur tutje BOOM-i, ne nuk shërojmë njerëj. Jo, nuk shërojmë njerëj, po mund të ndihmojmë, mund të denoncojmë, mund të bëjmë publik problemin. Ka bërë denoncimin zotëria. E banorëve të fshatit Gorre. Ta ndjekim pak. Ta ndjekim. Miqtë të BOOM-it, ndodhëm në fshatin Gorre të qytetit të Laçit. Pranë meje është Halimi, 72 vjeçari i cili është drejtuar emisionit BOOM për të shprehur ankesën e tij që lidhet me qendrën shëndetësore të këtij fshati. Ka problem që ka ra qendrën shëndetësore komplet ka ra mërën, tavani që ati e në shemë ra mërën. Edhe kështë që këta të sëmën shërbej. Për isa ko është kjo situatë? Ka një i vit. O drejt emisionit BOOM ka si edhe për është gjithë se mund ma të e përjetoj me qetsuose se sa me ilaqe. Në gjithë qetsuose që më ka pëdhemja mund do të me dalë marë këto me shku me i ban leqë. Nga që të bëj me kilometre gjithë më do të me i ban me 7. Ne këtu ndodhemi rrëth sa kilometra nga qëndra fshatit Gorre? Banesa e me 1 km/h. 1 km/h. Do më thënë, ti nga këtu të duhet të bësh 1 km/h me mjetin tënë të transportit që është këpajton? Po, po. Dhe më pas, në momentin që kjo qëndër shëndetësore në qëndër të fshatit nuk funksionon, ku duhet shkosh? Në Laçë. Më shtohen edhe 5 km me dalë në Laçë. Duhet shkosh direkt në spitalin në Laçë? Në spitalin në Laçë, se s'mon ku e bëjnë atorë që e bëjnë. Ko shkon ora 7:30, 8:00 në duhet me bëjnë, se me bëjnë ditën mom. Ka lefekti për natës, për shqetësim. Nga sa së mundje vuan ti? Unë vuan nga zemrën, nga moshnia, nga tensioni i lartë, edhe nga reumatizma, nga gjithë e maja të që janë. Cilat janë nevojat e tua që ti duhet të drejtohesh qendrën shëndetësore të fshatit Gorre? Nevoja ime është që të kryej gjylponin një tonë të bëjat qetësuesen, sa është në të më kapin. Ose për i letër, për me u bën vizitën e dishka, mos shkojnë fushkuqe, të bëjnë 3 herë rrugë. Po të marrë në qenë në një të kohësh edhe dalë të kryej punë të mija. Epe, shtësha.
Ky ishte halli i zotit Halit Korina. Ju drejtua emisionit Boom, sepse ishte i pashpres. E ka humbur besimin të ky shtet, kur nuk është bërë gjë në këto 4 vite, nuk ka për të bërë gjë, dhe nuk ka për të bërë as gjatë këti muaj të fushatës, e që ku shkojnë edhe hedhin ndonjë grusht të zhavor në për rrug, ose bëjnë kështu sikur meremetojnë ndonjë gjë, ose bëjnë e suva, por qëndra shëndetësore e Gorres kishte marrë fund, duhet ndërtuar nga fillimi, nga themelet, sepse nuk mund të rikonstruktohet. Do bëhet legjenda Rozafës atje. Ato e ndërtojnë në darkë e nuk e gjejnë më. O, bo, të merë, ne do të vazhdojmë të flasim për fshatin Gorre, për qendrën shëndetësore që nuk ekziston dhe është mbyllur me një proces verbal. Në varësi të kujt janë qendra shëndetësore, janë në varësi të pushtetit lokal, por gjithashtu janë në varësi edhe të drejtorive rajonale të shëndetit. Do të flasim pas pak pse nuk është bërë asgjë për qendrën shëndetësore të Gorres. Përpara se të kalojmë në publicitet, unë dua të falenderoj Rapi Dolc që kujdeset për erë për shëndetin ton, por që nuk harron asnjëherë të mbështes emisionin Boom. Faleminderit. Po lexoja, po lexoja se çfarë ndodh në këtë fshat. Sa i thon, të të bie tavani në kokë. Po ç'tavan mo, ç'tavan? Ku ka tavan që të të bjerë në kokë? Aty s'ka asgjë, s'ka mbetur asgjë, apo ishte kështu shprehje frazeologjike. Është me sigur, maj, me sigur, me sigur. O Rozi, do të shkojmë se ndoshta nuk na kanë ndjekur në pjesë të parë të emisionit dhe kanë ardhur tani, e kanë ndezur tani televizorin. Kemi qenë në pjesë të parë të Boom. Në fshatin Gorre të Laçit, shumë pak kilometra larg Tiranës, për të folur për qendrën shëndetësore të këtij qyteti. Zoti Korina është ankuar pranë emisionit Boom, sepse kërkonte të ndihmoj ku nuk ishte trokitur i shkreti, ka nevojë për derman, ka nevojë për kurim dhe detyrohet të bëjë më shumë se 1 kilometër e gjysmë, sepse nga shtëpia e tij, nga banesa e tij deri tek qendra shëndetësore e Gorres ishte 1 metër e gjysmë larg, 1.5 kilometra larg, jo 1 metër i gjysmë. Si ka thënë doktori, bëhe për shëndetin? Tani është i detyruar të bëj 7 kilometra, jo 1.5 kilometra. Sa vjeç është zotria? 72, ëh? 72 vjeç. E, kalitesh, më i kalitesh se të kalit ky shtet, çfarë thua? Po nuk kalitemi ne, jo të kalitë zotria. Shëndetësore e fshatit Gorre të Laçit është mbyllur sepse ka dalë jashtë funksionit, është komplet godina e amortizuar dhe askush nuk mund të shkojë dhe të marrë shërbimin pranë kësaj qendre, sepse nuk funksionon. Edhe nëse do funksiononte, po të shkoje të merresh shërbimin, të zë brenda dhe bësh për shërbim nga fillimi. Pikërisht, është merr i vërtet. Dhe mos harroni që po flasim për shëndetësim falas. Qendra shëndetësore, zakonisht, jo zakonisht, po gjithmonë janë në varësi të pushtetit vendor dhe të drejtorive rajonale të shëndetit. Sigurisht që duhet të ishin kujdesur, duhet të kishin marrë masa, sepse nuk ndodhi sot, nuk është mbyllur sot. Ka kohë që është mbyllur qendra shëndetësore e fshatit Gorre. Se ndoshta me siguri duke na dëgjuar që ne flasim dhe çdo natë këtë punë bëjmë, thonë, ama se e te proj një çika, sikur e egzagjerojmë pak. Tani, për ta dramatizuar sa më shumë. Falas e kemi, vetëm nuk kemi vendin falas ku ta bëjmë shëndetësinë. Pikërisht. Dhe që të kuptoni që ne nuk kemi hiperbolizuar asgjë dhe nuk e kemi bërë situatën më dramatike se ç'është. Ja u thot Fiori me një fast tani. Jo, nuk ja u them unë. Ja thon gazetarët sepse ne kemi ndjekur zotin Korina, itinerarin që ai bën për të shkuar tek qendra shëndetësore. Ta ndjekim pak. Udhëtuam për rreth 1 kilometër në mënyrë që të vim në qendër të fshatit Gorre, pranë qendrës shëndetësore në të cilën Halimi dhe të gjithë banorët e këtij fshati duhet të marrin shërbimin mjekësor. Por kjo qendër fatkeqësisht është jashtë funksionit prej më shumë se një viti.
Kjo është porta e qendrës shëndetësore e fshatit Gore, por që është e mbyllur prej më shumë se një viti. Pas këtyre hekurave dallohet fare qartë gjendja e mjerueshme e kësaj qendre shëndetësore. Duhet shtuar që në 16/2/2016, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka mbajtur një proces verbal në të cilin saktëson që kushtet higjienosanitare të rënda dhe mungesat të tjera, të cilat e bëjnë të pamundur një funksionim normal të kësaj ambulance. Dhe ka shtuar që deri në përmirësim të kushteve që mundësoj një shërbim mjekësor normal, ambulanca nuk duhet të funksionoj. Pas plotësimit të kushteve, duhet të njoftohet të ISHSH Lezhë. Dera, epe, aty, si ju duk, ha? E kam vërë për të bukurim. Do më pyesë si më duk Sherbini. Si të duk? Jam mëra pak tavani në kokë, po asgjë më rëndësi, asgjë më rëndësi. Po mirë, proces verbalin e mbake mëndë. E mbake mëndë, se nuk keni vënë një libër shënime, si kaluat, mirë kaluan, patëm një kohë të mirë, u kapëm qik në përmure, po do regulohet. E di që dhe të vënë proces verbalin. Shkon të aty, e ledzon proces verbalin. Këput një cep nga proces verbali, e lidhe bën nusk edhe e mba në gji. Edhe shërosh betë vetiu. Të shëron, të shëron. Se jam punë të zotit këto. Kështu që nuk e ka vën kot, kur vë dorën shteti, ja të ta vë pa, unë nuk jam shteti, por kur ta vë dorën shteti, gje vëndin, ku do të ta vendos. A vë? Të vendos. Në gjoks, ma në gjoks ta vë dorën shteti. Të vendos dorën shteti. Po të vë dorën shteti në gjoks, vërë gjoksin punës të. Se nuk e la me kaq. Po, absolutisht. Se vërtet nuk ka qendrë shëndetësore në fshatin Korre. Po mund të bësh 2 kilometra se sa ishte zotria 72 vjeç. E po 72 vjeç tani kalitësh mo po të ecësh sa më shumë të bën mirë të ecësh. Duhet aktivitet fizik. Banorët e fshatit Gore që të marrin shërbimin mjekësor duhet të shkojnë në një tjetër qendër shëndetësore, atë të Fushkuqes, e cila është rreth 2 kilometra nga këtu. Ashtu si edhe banorët e fshatit Gore, ne me kamerën tonë mbërritëm në qendrën shëndetësore të Fushkuqes. Le të futemi brenda dhe t'i hedhim një sy kushteve të kësaj qendre shëndetësore. Miqtë bumit, e pa dhe ju vetë që kjo qendër shëndetësore ka nevojë që të ndërhyet në mënyrë të menjëhershme. Gjatë stinës së dimrit, kjo qendër shëndetësore përballet me një tjetër problem. Pacientët e kanë të pamundur që të hynë në qendrën shëndetësore të Fushkuqes, pasi e gjithë rruga bllokohet nga ujë. Shkaku i përmbytjeve në qoftë se mund t'i cilësojmë të tilla, me sa duket është disniveli mes rrugës kryesore dhe rrugës që të çon drejt qendrës shëndetësore të Fushkuqes. Dhe kjo është arsyeja që në stinën e dimrit në Koreshish, kjo rrugë mbushet me ujë deri në shkallët e qendrës shëndetësore. Në Fushkuqe ka qendër shëndetësore. Ka? Dhe ne shkuam në njësin administrative të Fushkuqes, duke qenë se qendra shëndetësore varet nga pushteti vendor. Dhe njësia administrative e Fushkuqes duhet pa tjetër që të përgjigjet, së bashku me drejtorinë e shëndetit publikë, pa diskutime dhe kjo, shkuam njëherë aty të pyesim njëherë moj, një rrugë e një punë. A ka kryetar njësia administrative apo jo? A është kryetari në DNI? Të gjithë kësaj problematika apo jo? A është aty kryetari apo s'është? Dhe kjo na intereson. Se mos ka dalur në fush. Po aty moj është kryetari, aty ku ka dalë në fush, po janë ndiqe, ndiqe. Kryetar të lutem se do Rozi të të shoh. Thank you.
Duke qenë se qendrat shëndetësore varen edhe nga pushteti vendor dhe nga drejtoritë e shëndetit publik të qyteteve përkatëse, ne si fillim ju drejtuam njësisë administrative fushkuqe që administrohet nga zoti Kristo Martinaj, por që fatkeqësisht nuk ndodhet në zyrën e tij në këtë moment. Pyetja e dytë që do t'i drejtonim zotit Martinaj është se pse ky institucion nuk ka në ndërtesën e tij flamurin kombëtar. Mbyllur. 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 Asnjë person që mund të na përgjigjet për pyetjet që ka emisioni bën. Kishte në i gjatë aty, pikonte, por nuk e ditja të shprejnë ku ka rjedhur do pikoj, do me thënë që do bëhet mirë. Që po meresh me ndërtesën. Me ndërtesën? Po ti doje të shihe kryetarin më? Po ku ka rjedhur, kryetarin se pash unë, kryetarin se pash dhe po mere me këtë gjën tjetër, ku ka rjedhur do pikoj, kryetarin, aman, e di vetë, kur të vimë rës tjetër, dil njerë, të lutem, dil, mos u shi. Komnesis. Ja, ku ju përshetese dhe i kën nga Jennifer Lopez. Ashtu, Jenny, ju jam Shakira, por nese, më nga thronë gjithë mund, ti Rozi, gjithë mund. Nga flokët. Kjen e kam si të Shakirës, por, mos nga thronë kryetari se palet që halë ka patur, moj. Por nuk ishte vetëm kryetari, që mungonte. Kush? As një, moj, ishte njësia administrative, plymveri, që do të them. Atër, më lini t'ju them diçka, keni martë të tërë munges parësye, të vini me prindin në rënd tjetër. Ashtu dhe, për nuk e la me kaqë, shkuam një shkallë më lartë. Se kur nuk gjenë dërman të kënjësia administrative, shko në bashki, në bashkin e Kurbinit, atje ka dhe një drejtori të posa. Ah, bashkia. Ah, bashkia. E dim situatën, jemi të njohur jo vetëm me qendra shëndetësore në Fushkuqe, Gurës, po në gjitha qendra shëndetësore të bashkisë Kurbin, kemi edhe diku qendra tjera që nuk janë në nivel të kënaqshme, që mund të përgjigjen shërbimi shëndetësor për komunitetin. Ne kemi bërë edhe një kërkesë me një lloj grafiku të veçantë për të na mbështetur me investime edhe Ministria e Shëndetësisë, Qeveria, dhe në bashkëpunim edhe me bashkinë për të nërhyrë këto qendra shëndetësore që të jenë sa më funksionale dhe të shërbejnë komunitetit. Është shumë e vërtet që qendra shëndetësore e Fushkuqes është në më emergjente. Kemi kërkesë edhe nga njësia atje administrative, kemi kërkesë edhe nga banorët, kemi bërë edhe një projekt dhe besoj që me da ardhe një ndime financiare ose një projekti që kemi quajtur ne për këtë çështje, janë bërë projekte, ne do të ndërhyjm që kjo qendër shëndetësore të kthehet në funksion plot për komunitetin fushkuqe dhe gradualisht pastaj edhe me qendra të tjera shëndetësore. Deri tani nuk kemi fond. Absolutisht. S'na ka ardhë fond nga ministria, presim që mund të vi. Ne kemi bërë projektet për këtë çështje dhe shpresojmë që ndërhyjm, ndoshta mbrenda vitit do të ndërhyjm për të bërë. Fjalia që dëgjojmë kudo. Presim fonde. Presim. Do të pres akoma. Po të pres akoma. Akoma, moj zemër. Akoma. Nuk e la me kaq. Ku të lëti me kaq? Kuam tek drejtoria e shëndetit publik. Akoma ke shkuar? Ua! Ja. Do me thënë, morëm një përgjigje. E more, ta shek e marë përgjigje. Me shkrim. Në pamundësi për të takuar drejtorin e shëndetit publik të Kurbinit, përgjigjja tina vjen në email në lidhje me gjendjen e qendrave shëndetësore në Gorre dhe asaj të Fushkuqes. Në email na shkruat: "U informova për ardhjen tuaj dhe shqetësimin që keni ngritur ditën e djeshme për qendrën shëndetësore Fushkuqe, ambulanca Gorre. Ambulanca në fjalë është mbyllur nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor pasi është jetë e amortizuar."
Ndërtesa ka nevoj për ndërtim nga filimi. Ne si Drejtori e Shëndetit Publik bashkë me Drejtorinë e Qendrës Shëndetësore Fushkuqja, kemi propozuar marrjen e një objekti me qira pranë fshatit Gorre për të mbuluar shërbimin shëndetësor pranë këtij komuniteti deri në momentin e ardhjes së fondit për ndërtimin e godinës në fjalë. Duke ju falendëruar për mirë kuptimin, Drejtori DSHP Kurbin, Gazmir Dervishi. U informova për ardhjen tuaj dhe shqetësimin që keni ngritur ditën e djeshme për qendrën shëndetësore Fushkuqe, Ambulanca Gorre. Ambulanca në fjalë është mbyllur nga inspektoriati shtetëror shëndetësor pasi është tetë e amortizuar. Dëgjohet lajme. Më mos e këtë e dim neve, po sa mirë që jeni informuar, po do merr nga një ndërtesë me qira. Sa mund të jetë qiraja për shembull në fshatin Gorre? Qa, sa i dyqante me slim shurimi? Aq është, aq, aq, aq. Thumi, po që ka shtenjë, prandaj... Aq, po mirë... prandaj nuk e hapin. Prandaj nuk e hapin. Atje nuk është 1 milion lek qëraja në fshatin Gorre, sa do jetë? Pse nuk e keni bërë më përpara? Pse i keni lënë këta njerës? Shu, nuk po gjeni në ambient, nuk po gjeni në ambient. Kemi kërkuar, por nuk po gjeni ambient. Tani ku e keni hallin? Moj zonjë ndëruar. Ti të mbyll gojën, ti të mbyll gojën. Sa do të gjejmë ambient, do të rikthemi përsëri në fshatin tuaj. Ju përshëndesin, ju themi natën e mirë, mirë se të vini të hënën mbrëma. Natën e mirë.